5 muaj nuk i kanë mjaftuar Anila Dene dhe dhurata Gjupit për të dakorsuar për hartën territoriale në Komisionin e Posaçëm. Propozimi demokratëve për 33 bashki më shumë janë të papranueshme për socialistët. 33 bashki më shumë, ku pjesa më e madhe tyre janë bashkitë vogla. Ku sot betejë bashkive të vogla është ekzistenciale, themi që më përpara le të shikojmë ndryshimet ligjore, përmirësojmë përfaqësimin. Ama dy bashkëkryetaret e lënë një derë të hapur për shefat të tyre që të negociojnë deri në momentin e seancës të posaçme plenare. Janë dy produkte që shkojnë në Parlamentin e Shqipërisë dhe nëse më tej do të ketë diskutime, kjo i ngelet qasjes politike. Unë vazhdoj të shpresoj që të miratojmë atë çfarë është propozuar nga opozita, apo të ulemi dhe të gjejmë një të mesme. Këtë e pranoi dhe Taulan Balla, i cili tregon që deri në seancën e posaçme të 31 tetorit, Engeleda Libeja ka kohë që të negociojë me të për të sjellë ndryshime të mundshme nëpërmjet amendamenteve. Ne ende do të vazhdojmë të bisedojmë dhe të eksplorojmë. Shpallja nga ana e presidentit e datës së zgjedhjeve vendore nuk interferon as pak me këtë proces. Pas përfundimit të afatit, të dy bashkëkryetarët të Komisionit të Posaçëm për Reformën Territoriale kanë depozituar në Kuvend dy raporte, ku Partia Demokratike kërkon 94 bashki, ndërsa Partia Socialiste i qëndron ndarjes aktuale prej 61 njësish vendore.